Kryebashkiaku Shpëtim Gjika ka reaguar për herë të parë publikisht në lidhje me akuza që prokuroria ka hedhur në drejtim të tij për falsifikimin e dokumentave dhe dhënien e lejeve të ndërtimit në vendet ku është ndaluar me ligj. Gjykata e Vlorës do të zhvillojë më datën 15 nëntor seancën e parë gjyqësore në ngarkim të kreut të bashkisë së këtij qyteti Shpëtim Gjika. Në një komunikim për media nga aktiviteti mbajtur nga grupi Aulona Folk në Vlorë në mbrojtje të Gjikës, ky fundit ka bërë publik qëndrimin e tij, duke shprehur se jam i pafajshëm dhe do të përgjigjem në sallën e gjyqit. Kam hezituar të dal pasi do të përgjigjem vetëm gjykatës në seancën e 15 nëntorit. Përderisa unë deri në këto momente kam qëndruar i heshtur, gjë që do të thotë që nuk është se këto akuza qëndrojnë, por duke qenë njëri që respektoi ligjin dhe institucionin, sigurisht fjala dhe qëndrimi im do të jetë atje ku institucioni i gjyqësorit do të japi fjalën dhe vendimin e tij. Gjyqi është ditën e premte në datë 15 në orën 11:30. Patjetër që do të jem në sallën e gjyqit si njëri që ka respektuar deri tani institucionet e shtetit, ligjet e shtetit dhe patjetër që do të jem në sallën e gjyqit në shenjë respekti për punën time, për qëndrimin tim, për ndërgjegjen time dhe sigurisht edhe për institucionin e gjyqësorit. Sipas prokurorisë, dy lejet e ndërtimit që përmbahen në këto dokumenta, sikur janë marrë në shqyrtim dhe janë miratuar nga KRT-ja e Bashkisë Vlorë, në të vërtetë nuk janë shqyrtuar dhe nuk janë miratuar nga kjo e fundit.